Zonja dhe zotrin, mirë mbroma, mirë se vini në edicionin qendror informativ këtu në ekranin e News 24. Në lajme do të ndiqni. Kuvendi i rinis punës, Kryopali fton opozitën, merrni vendin dhe përgjegjësitë tuaja në komisionet e posaçme. Presidenti Begaj mesazh kuvendit për qendrohuni tek antarësimet e Bashkimit Evropian dhe lufta kundër krimit dhe korrupsionit. Von der Leyen riafirmon angazhimin për të integruar Ballkanin Perëndimor në BE. Rama shprehet, duhet të punojmë për të qenë të gatshëm. Banorët e Thuman kashar protest para kuvendit, Bardi i Ballukut, dile takoj qytetarët dhe zgjidh problemin e tyre. Euro, deputeti Fredi Beleri lirohet me kush nga Burgu, gjykata e Fierit pranon kërkesën i kishin mbetur edhe 6 javë. Dhunonte vazhdimisht bashkëshortin dhe pajtoi dy persona që ta arrihnin, arrestuat 33 vjeçarja në Tiranë. Masakër në Prishtinë, i vdekur dhe 5 të plagosur, përplasja mes dy grupe shtarmatosura nga dy familje në konflikt. Ekstremi i djathtë fitore historike në dy lande në Gjermani, goditje dhe test për qeverinë në zgjedhjet e ardhshme. Qeveria Tel Avivit dështoi përfitimin e gjithë pengjeve të mbetura në shtëpi, sot greve përgjithshme në Izrael. Vjoj më tej me zhvillimet kryesore të ditës së sot, me kuvendi rinisi punën me sesionin e ri që u çel nga kryet parlamentarja Elisa Spiropali. Ajo kërkoi që palët të jenë bashkëpunuese, ndërsa ftoi opozitën të marrë pjesë në dy komisionet e posaçme, atë për thellimin e reformave, për mirë qeverisje dhe komisionin për të luftuar dezinformimin. Por për opozitën, ky sesion parlamentar nuk ka për të qenë i ndryshëm nga ato të viteve të fundit, ku shumicën e ka pasur Partia Socialiste. Sesioni i ri parlamentar u çel me fjalën e kryeparlamentares Elisa Spiropali, e cila kërkoi që punimet parlamentare të bëhen në frymën e bashkëpunimit. Ajo ftoi opozitën të bashkohet komisioneve të posaçme parlamentare dhe të marrë përgjegjësitë në mënyrë që të avancohet me reformat dhe të mos ketë kthim pas. Gjatë sesionit kaluar, Kuvendi i Shqipërisë ngriti dy komisione të posaçme, të cilët do të vijojnë punën gjatë sesionit. Komisionin për thellimin e reformave për mirë qeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian dhe Komisionin për të koordinuar dhe mbikëqyrur të gjitha veprimet institucionale për të luftuar dezinformimin dhe format e tjera të ndërhyrjes së huaj në proceset demokratike të vendit. Rikonfirmoj dhe ju siguroj se qëllimi i këtyre komisioneve është avancimi i reformave në mënyrë që të mos ketë asnjë kthim prapa. Në frymën e bashkëpunimit për ngritjen e komisioneve hetimore, të kontributit për integrimin evropian dhe zbatimit të vendimeve të gjykatës kushtetuese për reformën zgjedhore, opozita të marrë vendin dhe përgjegjësitë e saj në këto komisione të posaçme dhe të konsiderojë kontributin e saj pjesë të misionit parlamentar, politik dhe kombëtar. Por për opozitën, ky sesion parlamentar nuk ka për të qenë i ndryshëm nga ato të viteve të fundit, ku shumicën e ka pasur Partia Socialiste. Sot jemi vetëm në letër një republikë parlamentare, por në fakt këtu nuk sundon as ligji, as kushtetuta, po vullneti i vetëm një njeriu. Dhe unë kam bindjen që ky sesion që ne sapo nisim nuk ka për të qenë i ndryshëm nga 11 vitet e keqeverisjes Edi Ramës, sepse vullneti i kësaj majorance nuk do të jetë për të bërë punë të mbara në shërbim të qytetarëve, në shërbim të interesit publik. Praktika ka treguar që shumica në këtë sallë nuk ka vullnet për debatuar ligje, nisma apo vendime që shkojnë në të mirë të qytetarëve. Kjo majorancë, kjo qeveri e ka kthyer kuvendin në noter të ligjeve klienteliste, të vendimeve korruptive apo në sallën ku më shumë se kudo, ndoshta në garë vetëm me godinën e mbledhjeve të Këshillit Ministrave, shkelet dhe dhunohet kushtetuta, mbrohet interesi një grushti njerëzish, i jepet zë propagandës qeverisë për mbuluar aferat korruptive. Kurse Niko Peleshi në emër të grupit socialist kërkoi bashkëpunim për reformat integruese. Përfundimi i procesit screening nga Bashkimi Evropian ka lënë shumë detyra edhe masa për institucionet e ndryshme
të vendit ton për të çuar përpara rrugtimin ton drejt Bashkimit Evropian. Duke qenë se shumica e detyrave, nismave dhe institucioneve të përfshira janë përtej qeverisë, ne kemi marrë përsipër si parlament të monitorojmë drejt për drejt si dhe të marrim pjesë aktive në ndryshimet e nevojshme ligjore për të plotësuar këto detyra, masa dhe rekomandime të lëna nga Bashkimi Evropian. I gjithë ky proces ka nevojë për bashkëpunim dhe për konstruktivitetin tonë. Në ditën e hapjes së sesionit të ri të kuvendit, presidenti Bajram Begaj ka bërë thirrje për fokusimin në antarësimin e Shqipërisë në BE dhe në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Ai ka theksuar rëndësinë e dialogut të frytshëm dhe angazhimit të partive politike në nisma ligjore që reflektojnë shqetësimet e qytetarëve. Presidenti ka kërkuar gjithashtu mbështetje për institucionet e drejtësisë dhe ka nxitur deputetët të ushtrojnë mandatin e tyre me përgjithësi, duke kthyer kuvendin në një hapësirë për ide dhe përballje demokratike. Në një mesazh drejtuar Kuvendit të Shqipërisë me rastin e çeljes së sesionit të ri parlamentar, Presidenti i Republikës Bajram Begaj u bën thirrje deputetëve të fokusohen në antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe në luftën kundër krimit të korrupsionit. Kreu i shtetit kërkoi që partitë politike të angazhohen në një dialog të frutshëm dhe në nisma ligjore të bazuara në shqetësimet e qytetarëve. Ne duhet të sigurojmë që çdo ligj që miratohet të jetë në përputhje me interesat e qytetarëve dhe me standardet më të larta demokratike. Kjo kërkon angazhim të përbashkët dhe përpjekje të vazhdueshme për të siguruar që kuvendi të jetë gjithmoni përkushtuar dhe të përmbushë rolin e tij mbikëqyrës, të garantojë balancën e pushteteve, si dhe të mbrojë interesat e popullit. Teksa kjo legjislaturë po shkon drejt fundit dhe po afron viti elektoral, Presidenti i Republikës vlerëson se deputetët duhet ushtrojnë me përgjegjësi mandatin e tyre. Në këtë shtator të ri, imazhi dhe performanca parlamentare janë sa të dëshiruara, aq edhe të domosdoshme, që kuvendi ynë të jetë arena frymëzuese e përballjes qytetare, ku zëra të ndryshëm përfshihen në një dialog të frytshëm. Një tjetër çështje prioritare sipas Presidentit të Republikës është lufta kundër krimit dhe korrupsionit, për të cilin ai inkurajon kuvendin të promovojë politikën e antikrimit dhe antikorrupsionit, si një përballje reale me një të keqe që duhet të luftojmë në çdo nivel dhe në çdo fushë të këtij fenomeni gryes për ekonominë dhe kërcënues për demokracinë. Begaj u kërkoi deputetëve të mbështesin institucionet e drejtësisë dhe agjensitë e zbatimit të ligjit, duke forcuar kapacitetet e tyre financiare, njerëzore dhe infrastrukturore. Po ashtu, Presidenti i Republikës kërkon nga deputetët ta kthejnë kuvendin në një hapësirë të ideve më të bukura shqiptare dhe të përballjes më të pasur demokratike të rajonit. Nga forumi i Bledit në Sloveni, presidentja e Komisionit Evropian dhe lajmin se do të emërojë një komisioner për integrimin. I pranishëm në këtë forum, kryeministri Rama vlerësoi planin e rritjes së propozuar nga BE dhe e cilësoi si një ndihmë të madhe për Ballkanin. Kryeministri Rama ka marrë pjesë në forumin strategjik të Bledit në Sloveni, një organizim që mbledh lider nga vende të ndryshme për të diskutuar perspektivat e zhvillimit dhe avancimit të vendeve dhe Bashkimit Evropian. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, gjatë fjalës së saj në këtë forum vlerësoi punën e bërë nga vendet e Ballkanit Perëndimor dhe njoftoi se do të emërojë një komisioner të posaçëm për zgjerimin. Exactly one year ago, we launched the new growth plan for the Western Balkans. Një vit më parë ne prezantuam planin e ri të rritjes së Ballkanit Perëndimor. Puna ka dhënë rezultatet e para. Tirana është aeroporti me rritjen më të shpejtë në Europë. Kompanitë europiane po vendosen në Serbi dhe Bosnjë-Hercegovinë me një hap të shpejtë. Kosova, reformat ekonomike të saj janë lëvduar nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe po sillin përfitime ekonomike. Investimet dhe infrastruktura në Republikën e Maqedonisë së Veriut janë një burim frymëzimi. Malizi sapo ka përjetuar rritjen e vlerësimit të kreditimit. Deri në fund të vitit, tre prej jush mund të bëhen pjesë e një hapësire të përbashkët pagesave që do të çojnë në kursim mbi 500 milionë euro çdo vit. Zgjerimi duhet të jetë punë me kohë të plotë, që mundëson dhënien e një vëmendje të pashkëputur. Do të emërojë një komisioner të dedikuar për integrimin. Ndërsa kryeministri Rama theksoi edhe një herë aspiratën euroatlantike të shqiptarëve. What Ursula already said is absolutely Ajo çfarë Ursula tha është absolutisht e vërtetë dhe është po kështu mjaft inkurajuese, sepse një vit më parë këtu në Bled ajo premtoi planin e ri të rritjes, e tashmë ky plan i ri i rritjes është vënë në rrugën e duhur dhe jemi shpresë plot që edhe më shumë gjëra do të ndodhin.
ndërkohë që na duhet të kryejmë të gjithë punën neurotike për të konsideruar të gatshëm për të hyrë në Bashkimin Evropian, duhet të marrim më shumë instrumente të hyjmë në hapësira të ndryshme të Bashkimit Evropian, që përpara këtij plani të rritje ishte diçka e palejuar për ne. Është një moment ku ndihem, pra të ndihesh pozitiv. I think being positive about Kryeministri Rama në fjalën e tij duke dhënë një mesazh për rinin, tha se rinia sot gabon kur nuk i beson shumë politikës. Ai u shpreh se nëse politika do të jetë në pozitën e duhur, do të fitojë edhe në Ukrainë. 10 qytetarë të Thumanës, Krujës dhe Fushkrujës dolën në protest pas ditën e sotme përpara parlamentit, teksa paralelisht kishte nisur edhe sesioni i ri parlamentar. Kërkesa e banorëve ashtu si edhe në tubime të mëparshme ishte të ofrohet hyrje dalje në aksin Thuman-Kashar. Banorët u shprehën se këtë çështje do ta çojnë në SPAK dhe se po ashtu kanë nënshkruar edhe një kallëzim për ministren e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku dhe autoritetin rrugor shqiptar. Kreu i grupit parlamentar të PD-s Gazmend Bardhi në fjalën e tij në parlament tha se rruga Thuman-Kashar ngjan sikur po ecën në det. Bardhi ju drejtua zëvendës kryeministres Belinda Balluku që të dalë të takojë banorët e Thumanës, meqenëse se nuk i ka pritur në institucione shtetërore dhe të zgjidh problemin e tyre. Po kanë një kërkesë minimale që do duhet që ministra përgjegjëse të ushtrojë përgjegjësinë e saj, s'pari për të dëgjuar dhe s'dyti për të dhënë zgjidhje. Kërkojnë hyrje dalje në rrugë kombëtare. Dhe kjo është një kërkesë minimaliste që nuk kërkon impenjim nga qeveria, as fonde shtesë. Kërkon thjesht dashamirësi për gjuar zërin e kërkesave të drejta të qytetarëve shqiptarë. Prandaj zonja ministre, zonja zëvendës kryeministre, që edhe përgjegjëse për këtë temë, të kërkoj që në përfundim të kësaj seancës të dalësh dhe të dëgjosh qytetarët që janë atje për jashtë, që kanë arë një përfajsi e tyre këtu në kuvënd, me qënë se nuk i pristin institucionet shtetrore, ti gjosh dhe ti japësh një zgjidhje shqetësimi tyre. Nuk është zgjidhje, zoti minister i ri i brëndshëm, dërgimi i armatave të policëve a thua se ç'po ndodh në atë protest. Është turp për ministrinë e brëndshme dhe për policinë e shtetit, që harxhon burimet e veta njerëzore për të shkuar dhe për të shtypur protestën e grave, vajzave, burrave dhe plejshve të asaj zone, që ka një kërkesë për të hyrë në rrugë kombëtare. Ish kryebashkiaku i zgjedhur i Marës Fredi Beleri ka fituar lirinë nga gjykata e Fierit dhe laqelin 6 javë përpara përfundimit të dënimit me 2 vjet burg i akuzuar për korrupsion zgjedhor. Pas laqelin, Beleri tha se do ta vijojë betejën në Strasburg dhe nëse do fitoj do garoj sërish për bashkinë e Imarës. Teksa e kishin mbetur edhe 6 javë deri në përfundimin e dënimit me 2 vjet burg për korrupsion zgjedhor. Fredi Beleri, ish kryebashkiaku i zgjedhur i Imarës në maj 2023, fitoi lirinë. Gjykata e Fierit vendosi për lirimin me kusht të Fredi Belerit, tashmë eurodeputet i partisë në pushtet në Greqi, Demokracia e Re. Pas 3 seancave që dështuan për shkak të mungesës së dokumentacionit, gjykata pranoi kërkesën për lirimin e Belerit, i dënuar me akuzën e blerjes së votave në zgjedhjet lokale të 14 maj të 2023-shit. Dhe teksa e laqelin thotë se e mbetet i vendosur për të vijuar betejën në Strasburg dhe se do garojë sërish për kryebashkiak nëse shpallet i pafajshëm. Edhe sot vendimi ishte politik, siç politikët janë të gjitha vendimet deri tani. Për mua kjo çështje do mbyllet në Strasburg, edhe do kërkoj të dëgjoj të drejtën atje. Dhe kur të mbaroj vendimi i Strasburgut dhe nëse vendimi i Strasburgut më gjet pafajshëm, do kandidoj. Ishte i paligjshëm shkarkimi im, ishte i paligjshëm dekreti i presidentit dhe ato nuk ngjanin me zgjedhje, nuk ishin zgjedhje. Qytetarëve mohohet drejta të votojnë, gjithë shteti ishte atje duke bërë presion dhe ndihmuar votuesit. Zgjedhjet ishin bërë në një 14 maj të 23-shit, i marrë kishte kryetar bashkie, pushteti nuk donte. Ish kryetari i zgjedhur i bashkisë së Imarës ndodhi në qeli që prej 12 maj të vitit 2023, dy ditë para zgjedhjeve, pasi u akuzua për korrupsion në zgjedhje. Për shkak të arrestimit, Beleri nuk kreu dot betimin si kryebashkiak dhe gjykata refuzoi të lejonte atë të merrte mandatin. Në muajin korrik, Fredi Beleri u lejua të udhëtonte në Strasburg, ku betua si eurodeputeti i Demokracisë së Re.
Një person humbi jetën dhe 5 të tjerë u plagosën në Prishtinë pas një përplasje me armilis dy grupeve kriminale të dielën në mbrëmje. Policia e Kosovës ka njoftuar se vdekja e viktimës është konstatuar në vendin e ngjarjes nga ekipi mjekësor, ndërsa të plagosurit po trajtohen në qendrën klinike universitare të Kosovës. Gjithë konflikti dyshohet se lidhet me probleme që familja e Sekiraqja ka pasur në vazhdimsi me familjen Capat në Prishtinë, të cilve ju plagos një familjar përpara disa muajsh. Një shtetas i Kosovës ka mbetur i vdekur si pasojë plagëve të marra gjatë shtënave me armë ndërmjet dy grupeve. Vdekjen e viktimës e ka konstatuar ekipi mjekësor në vendin e ngjarjes. Po ashtu, si pasojë shkëmbimit të zjarrit, kanë mbetur të plagosur edhe 5 të tjerë, të cilët janë duke u trajtuar në spital nën masën arresti dhe mbikëqyrje policore. Përveç njësive policore në vendin e ngjarjes, ka dalë edhe prokurori dhe zyrtarë të Institutit të Mjekësisë Ligjore, që e kanë tërhequr trupin e pajet, thuhet në njoftimin zyrtar. Një grua gjermane sulmoi udhëtarët në autobusin që shkonte drejt qytetit Siegen, duke plagosur 6 persona. Tragjedia mund të kishte qenë shumë më e madhe, por në autobus ishin edhe disa gra shqiptare që ndërhyn duke ndaluar agresorën. Autoritetet i kanë falendëruar gratë për guximin, fal të cilit shpëtuan shumë njerëz të tjerë që mund të kishin rënë viktima të sulmit. Një grua me origjinë gjermane sulmoi udhëtarët në autobusin që udhëtonte për Siegen në Gjermani, duke plagosur 6 persona. Tragjedia mund të kishte qenë shumë e madhe, por në autobus ishin edhe disa gra shqiptare, të cilat e parandaluan atë. Sipas kryebashkiakut Meos, gratë shqiptare ndërhyjnë duke shmangur pasojat edhe më të rënda. 3 gra emigrante e ndaluan sulmuesin duke shmangur një tragjedi me përmasa më të mëdha, deklaroi ai. Deutsche Welle bisedoi me njërën prej grave shqiptare, emri të cilës për momentin nuk është bërë publik. Kryetari i bashkisë i falenderoi gratë shqiptare për guximin e treguar dhe për faktin që kanë shpëtuar edhe shumë të tjerë që mund të kishin rënë viktima të sulmit. Një 33 vjeçare është arrestuar nga policia e Tiranës pasi akuzohet se ka ushtruar dhunë në mënyrë të vazhdueshme ndaj bashkëshortit të saj. Policia njofton se reja 2 ditë më parë, më 31 gusht, kishte lënë takim me të shoqin afërsisht të urës së institutit, por në vend të saj në vend takim kanë shkuar 2 persona ende të paidentifikuar nga policia, të cilët kanë ushtruar dhunë ndaj 35 vjeçarit. Ky fundit se pasojë dëmtimeve të marra ndodhet në spital nën kujdesin e mjekëve. Pas ngjarjes, policia arrestoi shtresën me iniciale S 33 vjeçë, banuese në Tiranë, dhe po punohet për identifikimin e 2 personave të tjerë që dhunuan 35 vjeçarin. Dy ditë pas ngjarjes së rënë në Korçë, ku një grua u dogj me benzinë nga bashkëshorti i saj, dy raste të tjera të dhunës në familje janë regjistruar edhe në Maleq. Sociologët thonë se shkak për shtimin e rasteve të dhunës është fuqizimi social i grave dhe mospranimi i këtij fakti nga burrat, ndërsa përdorimi i lëndëve narkotike nga këta të fundit është një problem i shtuar. Dy ditë pas ngjarjes së rënë në Korçë, ku një grua u dogj me benzinë nga bashkëshorti i saj, dy raste të tjera njëra pas tjetrës janë regjistruar edhe në Maliq. Dy gra arritën të shpëtonin dhunës brutale të bashkëshortëve, ndërsa në konflikt u përfshin edhe familjarë të burrave të tyre. Ndërkohë, vetëm njëra prej tyre u pajis me urdhër mbrojtjeje. Ndryshimi i statuseve dhe roleve brenda familjes, masivizimi i përdorimit të lëndëve narkotike nga burrat, janë këto arsye që rendisin sociologët për shtimin e rasteve të dhunës. Tranzicioni që po pëson një familje shqiptare, ku edhe gratë e shohin veten të barabartë me burrat, nuk pranohet lehtë nga këta të fundit, thot sociologja Maria Dojçe. Institucionet për hirtë së vërtetës janë të vetëdijshëm dhe syçelur për ballë dhunës në familje. Të gjithë ato femra, vajza që kanë raportuar dhunën nga bashkëshortët apo nga prindrit, të gjitha kanë marrë mas mbrojtje, kanë qenë në vëzhgim, kanë qenë institucionalisht të mbrojtura. Çfarë unë shikoj problem, i referohem dhe rikthehem te mentaliteti, te mendësia që ne krijojmë. Ende femra në Shqipëri e ka të vështirë të shkojë të denoncojë apo të kërkojë një urdhër mbrojtje nga dhuna që përjeton nga bashkëshorti apo dhe nga prindrit. Për të parandaluar aktet e dhunshme në shoqëri, sociologët bëjnë thirrje për fuqizimin masiv të grave për të denoncuar në kohë dhunuesit e tyre. Të sensibilizojmë gratë, femrën në përgjithësi, për të mos e fshehur dhunën, për të mos e justifikuar dhunën, pavarësisht se sa shumë e do partnerin, se sa e rënd ka qenë situata kur ka ndodhur akti, nuk duhet justifikuar.
Në harkun kohor të 3 muajve të verës, në qarkun e Korçës janë evidentuar 46 raste të dhunës brenda familjes me 46 autor, ndërsa 68 persona kanë kërkuar urdhër mbrojtjeje. 78 vjeçari Angjëll Uca i është gjetur i vetvarur sot në qelinë e burgut të Peqinit, ku vuante dënimin për vrasjen e të birit dhe bashkëshortes së tij italian në shtatë zënë. Ngjarja e rënë ndodhi në vitin 2013 pas një konflikti të ashpër familjar. Uca ishte dënuar me 25 vite burg dhe me sa duket po përjetonte një gjendje të rëndë psikologjike për shkak të krimit që kishte kryer. 78 vjeçari Angjëll Uca i është gjetur i vetvarur në qelinë e burgut, ku vuante dënimin për vrasjen e të birit dhe bashkëshortes së tij shtatë zënë. Më 30 janar të vitit 2013, Uca i vrau me armë zjarri të birin Sokol Ucaj dhe bashkëshorten e tij shtatë zënë, Giulia Baldassari, me shtetësi italiane. Punojësit e policisë transportuan 78 vjeçarin në urgjencën e spitalit Peqinit, por nuk arriti që të mbijetoj. Angjëll Uca ishte dënuar me 25 vite burg për vrasjen e të birit, i cili atko ishte 27 vjeç, dhe bashkëshortes së tij shtatë zënë. Historia e konfliktit mes të zotit të shtëpisë dhe të birit nisi pas kthimit të Sokol Ucajt nga Italia bashkë me të fejuarën e tij italiane. Her pas here krye familjari i kërkonte llogaritë birit që ishte i papunë, ndërsa vet ka deklaruar se djali e dhunonte. Hera e fundit ka qenë ditën e krimit të dy fisht, kur pas një grindjeje, Angjëll Ucaj denoncoi në polici për dhunë të birin. Pas kthimit në shtëpi, atë biru përplasën fizikisht dhe sipas moshuarit i detyruar nga dhuna mori armën dhe qelloi ndaj të birit e më pas ndaj gruas së tij italiane. Ai deklaroi se automatiku që përdori për kryerjen e vrasjes ndodhi në shtëpinë e tyre pasi e kishte sjellë biri disa ditë para krimit. Një 51 vjeçar u përfshi në një aksident rrugor si pasojë e një infarkti që e pësoi gjatë drejtimit të mjetit, duke humbur edhe jetën. 51 vjeçari Julian Tusho humbi kontrollin e makinës pas infarkti që e pësoi teksa drejtonte mjetin në bulevardin Republika të Korçës. Përpasoi mjeti u përplas me një tjetër makinë tip Benz që ndodhej i parkuar. Drejtuesi i mjetit tip Volkswagen, 51 vjeçari Tusho, u transportua menjëherë në spital, por nuk mundi të mbijetojë dhe ndroi jetë. Dyshohet se vdekja 51 vjeçarit u shkaktua nga arresti kardiak, megjithatë pritet përfundimi i ekspertizës mjeko-ligjore për të përcaktuar shkakun e saktë të humbjes së jetës. Zhvendosemi në zhvillimet në SBA. Nën presidentja Kamala Harris dhe presidenti Joe Biden do të jenë sot së bashku në një tubim elektoral në Pennsylvania me rastin e ditës së punës. Kjo do të jetë hera e parë që të dy udhëheqësit demokrat ndajnë të njëjtin podium elektoral që pas tërheqjes së zotit Biden dhe kalimit të stafetës tek zonja Harris për garën presidenciale. Do të lidhemi me gazetarin dhe kolegen e zyrit Amerikës Menada Zaimi për të mësuar më shumë se ku janë përqendruar pra fushatat e të dy kampeve. Menada, përshëndetje. Përshëndetje, Klevisa. Mendata, ku janë kandidatët Trump dhe Harris dhe çfarë thon sondazhet më të fundit mbi përballjen mes tyre? Sa i takon sondazheve, ato tregojnë një epërsi të vogël të zonjës Harris ndaj zotit Donald Trump, po ka ekspertë që thonë se nëse zgjedhjet do të zhvilloheshin sot, gjasa do të ishin që ish presidenti të fitonte ato, kjo për shkak të avantazhit që kanë republikanët në kolegjin zgjedhor, e në kushtet kur zonja Harris e kryeson garën në nivel kombëtar me mesatarisht 2 apo 4%. Ndaj, fushatat elektorale të dy kandidatëve janë të përqendruara te rreth 7 shtete fushbeteje. Sondazhet tregojnë për një garë të ngushtë mes tyre në të gjitha këto shtete dhe ekspertët thonë se rezultatet nuk pritet që ndryshojnë shumë gjatë 9 javëve të ardhshme deri tek data e zgjedhjeve 5 nëntorit. Nga 7 shtetet që parët i kanë identifikuar si terrenin kryesor të betejës për kolegjin zgjedhor, zonja Harris kryeson ndaj zotit Trump në 3 prej tyre, në Michigan, Pennsylvania dhe Wisconsin, si pas një mesatareje me së shumë sondazheve të kryera. Në dy, ajo ka një epërsi të vogël, me përjashtim të shtetit të Wisconsinit, ku mesatareja të regon një epërsi me 3% për nën presidenten. Në tre të tjera, në Arizona, Georgia, Nevada, sondazhet janë aq afër, sa që mesataret e sondazheve të ndryshme të regon njerë njërin dhe njëherë tjetërin kandidat si fitues që nga mbrëmja e ditës së diel. Vetëm në shtetin e mbetur të fushbetejes, në Karolinën e Veriut, të cilin zoti Trump e fitoi në 2016 dhe në 2020, ish presidenti kryeson sipas mesatarës së 3 sondazheve të kryera nga kompani të rëndësishme, siç është 538, Real Clear Politics dhe Silver Bulletin. Por epërsia e tij është vetëm me 1%. Tre shtetet ku zonja Harris ka epërsi modeste do të mjaftonin që ajo të fitonte garën presidenciale, kuptohet, nëse fitonte të gjitha ato shtete tradicionalisht blu.
Në sintezë, Klevisa, po. Kjo do të jetë një garë ngushtë, që mbi të gjitha do të përqendrohet tek 7 shtetet e fushbetejës, për cilat të dy kandidatët duket se janë konsient që kështu do ndodhë. Sot zonja Harris do të shfaqet në njërin prej tyre, në Pennsylvania me krah presidentin Biden. Dalja e parë e tyre në një takim elektoral që nga largimi i zotit Biden nga gara, zonja Harris thot disa ekspert po kërkon që të përfitojnë nga mbështetja që ka zoti Biden. Të tjerë thonë se kjo në fakt është një gabim strategjik nga ana e saj, pasi mund të bëjë që votuesit, kryesisht ata të pavarur, ta lidhin emrin e zonjës Harris me ato që i kanë parë si dështime të administratës Biden. E qartë, Menada, faleminderit shumë për gjitha detajet që përcollet, të përshëndes nga Tirana. Faleminderit juve. Rikthehemi tek zhvillimet në vend. Në 7 mujorin e parë të këtij viti në vendin tonë kanë hyrë rreth 7.233.000 persona vetëm në aeroportin e Rinasit. Kryeministri Edi Rama shkruan se rritja është 56% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Rrisja e këtij viti sipas kreut të qeverisë janë afro 4.000 pasagjerë nga Japonia, rreth 4.000 të tjerë nga Zelanda e Re, pothuajse 20.000 nga Australia dhe 35.000 nga Kanadaja. Ata që komentojnë ç'na duan turistët, duhet të llogarisin se të gjithë këta miliona njerëz shpenzojnë në Shqipëri para për të fjetur, për të ngrënë, për të udhëtuar, për të blerë dhurata dhe të gjitha këto para nuk u shkojnë disa oligarkëve, siç bien shkurt disa kalorës të vrerosur të luftës me qeverinë, po derdhen në arkën e buxheteve familjare të 10 mijëra dhomave të dhëna me qira, të mira strukturave të mikpritjes në të katër anët e Shqipërisë, të mira e mira njësive të shërbimeve dhe bizneseve të vogla, shkruan Rama. Është rindezur sërish zjarrin masivin pyjor të Qafqelës, ekonomi pyjore që shtrihet mes bashkive Pug dhe Vau Idejës. Zjarri mori për masa të mëdha si pasojë erës së fortë, ndërsa sipërfaqet të tëra me shkurre dhe ahishte janë shkrumbuar. Për izolimin dhe shuarjen e plotë të flagëve, u angazhuan zjarrfiksit e Pukës dhe Vau Idejës, ndërsa nga hetimet e drejtanishme ka rezultuar se zjarri është i qëllimshëm. Në këtë zonë zjarri nisi të premten duke djegur rreth 20 hektar me shkurre, ndërsa disa vatra u riaktivizuan sërish këtë të hënë. Policia dhe grupi hetimor ndodhen në vendngjarje dhe po punojnë për identifikimin dhe kapjen e autorëve të zjarrvënjes. Zjarrin që përfshin pyjet e fshatit Ars në Fusharrës rrezikuan të gjithë zonën. Pavarësisht ndërhyrjes të forcave zjarrfikse të Fusharrësit dhe të banorëve, dy banesa të tipit kull u dogjën plotësisht, ndërsa zjarri dyshohet se ka qenë i qëllimshëm. Një zjarr i shfaqur pas ditën e të dielës në fshatin Ars të njësisë administrative të Fierzës në bashkinë e Fusharrësit rrezikoi seriozisht të banesat e këtij fshati, teksa edhe përkundër ndërhyrjes së shpejtë të banorëve, por edhe manovrave që kryen punonjësit e shërbimit zjarrfikës të Fusharrësit. Dy banesa të tipit kull të papanueshme u dogjën plotësisht, ndërsa një tjetër u rrezikua seriozisht, ndërkohë që dëmet në ekonominë pyjore të fshatit thuhet të jenë të konsiderueshme. Flakët mësohet të kenë nisur shumë pranë qendrës së fshatit, duke krijuar frikë dhe panik tek banorët e zonës, të cilët u mobilizuan për të minimizuar dëmet edhe pse në disa raste ishte e pamundur. Zjarri ka qenë nëpër masa shumë të mëdha, kemi pas në rrezik shtëpi të banimit, kemi pas komplekse bletësh, kemi pas korafe pemësh, edhe këto dy shtëpi të tullar që dëgjën të plotësisht, dhe më thonë të urrafshitën në rrash me tokën, vetëm muret kanë ngelur, kanë qenë shtëpi tip kullat e vjetra, edhe damet janë të mëdha, dhe më thonë me për marë, si për masa të zjarri dhe sot shumë janë damet të mëdha. Vatra e zjarrit, e cila tashmë është vënë në kontroll dhe po monitorohet nga shërbimi zjarrfikës dhe inspektorët e pyjeve, u kthye në të rrezikshme edhe për shkak të plasjeve të njëpasnjëshme, çfarë u dyshua për pranitë të municioneve të hedhura në zonë ndër vite. Dyshimet janë se edhe kjo vatër zjarri u shkaktua si pasojë një zjarrvënje të qëllimshme.
Pas zjarëve që kanë përfshirë masive me pyje pishe në fshatrat Fan dhe Orosht, Bashkisë Mirëdit, rreth 60 efektiv të forcave të armatosura si dhe një helikopter Cougar janë në teren për të shuar flakët. Së bashku me punonjës të strukturave vendore, mjetës zjarë fikse, forcat operacionale kanë përqendruar punën në mbajtje në zjarë i Klerk Banesave në fshatrat Gjuxh, Shëngjin dhe Petoq të njësisë administrative Fan. Në ndim të këtyre forcave janë edhe zjarë fikës nga Bashkitë e Tiranës e Kamzës me mjetë të tyre. Të tjera forca janë duke punuar për izolimin e zjarëve në 5 vatra të tjera aktive në Kurbin, Kukës, Vlorë, Shkodër dhe Korçë, ku situata është nën kontroll. Bashkimi Evropian e konsideron prioritet organizimin e raundit të ri të dialogut Kosovë-Serbi në nivel krye negociatorësh, por zëdhënësi i BE-s Petër Stanë nuk dha datë për një takim të tillë, duke thënë se ajo do të bëhet publike në një kohë të përshtatshme. I pyetur më tej lidhur me mbylljen e 5 institucioneve paralele serbe nga Kosova javën e kaluar, ai përsëriti qëndrimin se këto veprime janë të njëanshme me potencial të rritjes së tensioneve. Bashkimi Evropian e konsideron prioritet organizimin e raundit të ri të dialogut Kosovë-Serbi në nivel krye negociatorësh, por zëdhënësi i BE-s Peter Stano nuk dha ndonjë datë për një takim të tillë, duke thënë se data do të bëhet publike në një kohë të përshtatshme. Një ditë më parë, i dërguari i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak tha se do të vizitojë Prishtinën për të përgatitur raundin e ri të dialogut, duke mos dhënë më shumë detaje. Si zakonisht, takimet i paralajmërojmë kur të jetë përshtatshme, takimet në nivel të krye negociatorëve nuk i paralajmërojmë zakonisht për mediat, por padyshim qëllimi ynë është që sa më parë të kemi takim në nivel krye negociatorësh, sepse ka një varg çështjesh për të diskutuar, deklaroi Stano. Gjatë konferencës për media në Bruxelles, Stano u pyet lidhur me mbylljen e 5 institucioneve paralele serbe nga Kosova javën e kaluar, ai përsëriti qëndrimin e shprehur nga bloku se këto veprime janë të njëanshme dhe të pa koordinuara me potencial të rritjes së tensioneve. Partia Alternativa për Gjermaninë e konsideruar ekstremi djath fitoi zgjedhjet në landin e Thüringi dhe u rendit e dyta në landin e Saksonisë. Partitë e koalicionit të qendrës së majtë, kancelarit social-demokrat Olaf Scholz në zgjedhjet e Saksonisë dhe Thüringisë dolën të dobësuara. Kancelari Scholz i cilësoi të hidhura rezultatet e zgjedhjeve në lande që shihen si një test për zgjedhjet e ardhshme për Parlamentin Federal në vitin 2025. Partia e kategorizuar si ekstremiste djathtë AfD fitoi në landin gjerman të Thüringi, kurse në Saksoni u rendit e dyta. Partitë populiste dalin të forcuara nga zgjedhjet në dy lande gjermane, Saksoni dhe Thüringi, raporton Deutsche Welle. Partia e të gjatës ekstreme gjermane Alternative për Gjermaninë AfD, sipas rezultateve paraprake, do li fituese në zgjedhjet për parlamentin e landit të Thüringi me 32.8% të votave, pasuar nga CDU me 23.6% të votave. Në Saksoni, CDU me kryeministrin Michael Kretschmer arriti të fitojë zgjedhjet e landit me 31.9% të votave, sipas rezultateve paraprake. Kancelari Scholz i cilësoi të hidhura rezultatet e zgjedhjeve në lande. Vendi ynë nuk mund dhe nuk duhet të mësohet me këtë. AfD e dëmton Gjermaninë, ajo dobëson ekonominë, përçan shoqërinë dhe shkatërron emrin e vendit tonë, deklaroi Scholz. Partitë e koalicionit të qendrës së majtë të kancelarit social-demokrat Olaf Scholz në zgjedhjet e Saksonisë dhe Thüringisë dolën të dobësuara. Social-demokratët mbetën në nivel një shifror në të dy landet. Të gjelbrit dhe liberalët kanë pësuar humbje drastike në të dy landet, megjithëse në Saksoni ata mbetën ende në parlament, kurse në Thüringi nuk e kanë kapur dot pragun e nevojshëm prej 5%. Zgjedhjet parlamentare në Saksoni dhe Thüringi, si dhe në landin tjetër gjermano-lindor Brandenburg, konsideroheshin si test për zgjedhjet e ardhshme për parlamentin federal në vitin 2025. Një greve përgjithshme po mbahet në të gjithë Izraelin pas një proteste masive të mbajtur të dielën në shenjë revolte për dështimin e qeverisë për të kthyer në shtëpi 101 pengjet e mbetura që mbahen në Gaza. Disa fluturime në aeroport janë ndërprerë që nga fillimi i grevës në orën 8 të mëngjesit. Një ditë më parë rreth 500.000 njerëz protestuan në të gjithë vendin kundër qeverisë.
Një greve përgjithshme po zhvillohet në Izrael pas protestave për ato që shihet si dështimi i qeverisë së kryeministrit Netanyahu për të siguruar lirimin e pengjeve të mbajtura nga Hamasi. Histadrut, një nga sindikatat më të fuqishme të vendit, njoftoi grevën një ditore që ka përfshirë të gjithë vendin. Disa fluturime në aeroportin Ben Gurion, qendra kryesore e tranzitit ajror të Izraelit, janë ndërprerë që nga fillimi i grevës në orën 8 të mëngjesit. Protestat masive kanë përfshirë Izraelin pas lajmit për vdekjen e 6 pengjeve në Gaza, ndërsa zhgënjimi është rritur ndjeshëm për dështimin e udhëheqjes së vendit për të siguruar një marrëveshje armpushimi që do t'lironte robërit izraelit. Rreth 500.000 njerëz protestuan të dielën në Jeruzalem, Tel Aviv dhe qytete të tjera, duke kërkuar që kryeministri Benjamin Netanyahu të bëjë më shumë për të sjellë në shtëpi 101 pengjet e mbetura, ku shumë prej tyre dyshohet të jenë vrarë. Në Jeruzalem protestuesit bllokuan rrugët dhe demonstruan jashtë rezidencës së kryeministrit. Pamjet me dron treguan autostradën kryesore të Tel Avivit të mbushur me protestues që mbanin flamuj me fotografi të pengjeve të vrarë. Mediat lokale raportuan për 29 protestues të arrestuar. Netanyahu, i cili përballet me thirrje në rritje për t'i dhënë fund luftës gati 11 mujore me një marrëveshje për një armpushim dhe lirimin e pengjeve të mbetura, tha se Izraeli nuk do të pushojë derisa të kap ata që janë përgjegjës. Kushdo që vret pengjet nuk dëshiron një marrëveshje, tha ai. Zyrtarët e lartë të Hamasit thanë se Izraeli, në refuzimin e tij për të nënshkruar një marrëveshje armpushimi, ishte fajtor për vdekjet e pengjeve. Ukraina u trondit nga një sër shpërthime që goditën kryeqytetin e vendit, Kievin dhe disa qytete të tjera. Shpërthimet përkuan me ditën e parë të shkollës në këtë vend. Alarmet për sulma ajrore u dëgjuan në të gjithë Ukrainën për gati 2 orë. Polonia fshinje, vend antar i NATO-s, aktivizoi avionët polak dhe të aleatëve për të mbajtur të sigurt hapësirën e saj ajrore gjatë sulmeve. Shpërthime të forta tronditën kryeqytetin e Ukrainës, Kiev, mëngjesin e të hënës, ndërsa Rusia lëshoi një breshëri raketash, duke shkaktuar zjarre dhe duke dëmtuar shtëpitë dhe infrastrukturën, bën të ditur zyrtarët vendas. Forcat ajrore thanë se kishin shkatëruar 22 nga 35 raketa dhe 20 nga 23 dronë sulmues. Ato përfshinin 9 raketa balistike dhe 13 raketa lundrimi në rajonet e Kievit, Harkivit, Dnipros e të tjerë. Alarmet për sulme ajrore u dëgjua në të gjithë Ukrainën për gati 2 orë. Polonia e vend fqinë me Ukrainën aktivizoi avionet polak dhe aleatët për të mbajtur të sigurt hapsiren e saj ajrore gjatë sulmeve. Bombardimet masive një javë pasi Rusia nisi sulmin më të madh ajror në Ukrainë që nga fillimi i luftës në shkallë të gjerë në fillim të 2022-shit, përkoi me ditën e parë të kthimit në shkollë për shumë fëmijë. Sot duhej të shkonim në shkollë. Ne ishim në gjumë dhe e uzgjuam nga një zhurmë. Mendoj se janë sulme të qëllimta që të mos na lejojnë të ndjekim shkollën. Mëngjesi filloi me shpërthime. Më dridhen duart. Uzgjuam për të parë se apartamenti ishte plot të tym. Por gjithsesi, ne duhet të shkojmë në shkollë. Të paktën dy persona u plagosën, ndërkaq zjarri që u shkaktua nga rënja e copsave të raketave shkaktoi shumë dëme. Një ndërtesë e një impianti të ujit që shërbente si strehimore ndaj bombardimeve në Kiev, u dëmtua pjesërisht, bëri të ditur kryetari i bashkisë së Kievit, Vitali Kliçko. Sulmet vinë një ditë pasi ushtria e Rusisë tha se ka shkatëruar 158 dronë të Ukrainës që ishin lëshuar drejt rajoneve ruse. Ky është cilësuar si një prej sulmeve më të mëdha të kryera nga Ukraina, që kur Rusia nisi pushtimin e plotë të vendit fqinj. Balena e famshme dyshuar si spiune e Rusisë gjendet e ngordur në Norvegji. Balena ishte shumë e interesuar për njerëzit dhe ju përgjigjej sinjaleve, duke bërë që Agjencia Inteligjencës Vendase të Norvegjisë të supozonte se ishte mbajtur në robëri në Rusi si pjesë e një programi kërkimor përpara se të kalonte në ujrat norvegjeze. Një balenë e bardhë beluga e supozuar si spiune e Rusisë u gjetë ngordur të shtunën, tha Marine Mind, një organizatë norvegjeze jo fitimprurëse që po gjurmonte lëvizjet e saj. Me pseudonimin Valdimir, një kombinim i fjalës norvegjeze për balenën dhe emrit të presidentit rus Vladimir Putin, media norvegjeze NRK tha se balena u raportua për herë të parë ngordur nga një burrë me djalin e tij që po përshkonin në xhirin Risavika në Norvegjinë jugore.
Valdimir nuk ishte thjesht një balen, por një dritshprese, një simbol i lidhjes së thellë mes njerëzve dhe botës natyrore, tha organizata jo qeveritare Merin Mind në rrjetet sociale. Valdimir mbante veshur një farzmore me atë që dukej të ishte një montim për një aparat fotografik të vogël, kur u gjet për herë të parë në vitin 2019, pranë ishullit i Ngoja në veri të Norvegjisë, rreth 300 km nga kufiri dhe Tarus. Në veshjen e balenës ishte stampuar Equipment St. Petersburg në anglisht. Balena ishte shumë e interesuar për njerëzit dhe ju përgjigjej sinjaleve të duarve, duke bërë që Agjencia e Inteligjencës Vendase të Norvegjisë të supozonte se ishte mbajtur në robëri në Rusi si pjesë e një programi kërkimor përpara se të kalonte në ujrat norvegjeze. Sa kaq, Moska nuk i është përgjigjur asnjëherë akuzave për Valdimir. Disa media vlerësuan se Valdimir ishte rreth 15 vjeç. Balenat beluga zakonisht jetojnë nga 40 deri në 60 vjeç. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për të njohur me zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota, mund të informoheni në kohë reale në faqen tonë zyrtare të internetit balkanweb.com, ku mund të na ndiqni gjithashtu edhe në live stream. Faleminderit shumë që na ndoqët, bashkë jemi në hapësira të tjera informativa.